Atëre fillojmë. Mirë se keni ardhur, kërkoj falje, po ishim në një takim me kryetarin e parlamentit të Austrisë në Mikishkëqyri, vendit tonë nga një vend përgjithmonë mik, kështu që shpresoj në mirë kuptim tuaj për vonesën, po ta kompensojmë duke ju dhënë mundësinë të bëni një pyetje. Jo vetëm dje, por edhe sot, pas rrjedhjes nga qeveria në një televizion në vendin ton, ku bëj publike letra që unë kisha dërguar komisionerit për zgjerimin, ngjoja sikur ishte kundër integrimit evropian dhe çeljes së negociatave, të cilën anoncoi si gjithmonë i pari spektakolari Tau Tau, dhe që sot ju bëjon e papar nga nderuara zonja Bilalit, jemi detyruar në raport me gjithë qytetarët e vendit për të bërë dhe një herë të qartë letrën që unë si president ja kisha dërguar, jo për të bërë të ditur për publikun, por për të ndihmuar Komisionin Evropian për të qenë më i vëmendshëm me një çështje kaq kritike siç është integriteti i gjykatës kushtetuese, aq më tepër që në formulimin e bërë krijoi përshtypja sikur problemi ishte krijuar nga interpretimi i ndryshëm që kishte bërë presidenti i Republikës, gjë që është tërësisht e pavërtetë. Atëherë keni pak durim. I dashur zoti komisioner, zyra juaj lëshoi dje një raport të përditësuar mbi gjetjet kryesore të paketës së zgjerimit të vitit 2019 për Shqipërinë. E mirëpres për kushtimin dhe përpjekjet tuaja në mbështetje të procesit të integrimit evropian të vendit tim, që pret çeljen e negociatave. Tani ftoj gjithë qytetarët ta dëgjojnë me vëmendje. Mbetem shpresë plot që vendet anëtare do mbështesin rekomandimin tuaj për çeljen e negociatave gjatë këtij muaji, duke marrë parasysh edhe metodologjinë më rigoroze e cila siguron një proces më të prekshëm dhe më të qëndrueshëm të reformave të nevojshme. Tani, një përsëritje të këtij paragrafi për respekt Tau Taus. Mbetem shpresë plot që vendet anëtare do mbështesin rekomandimin tuaj për çeljen e negociatave gjatë këtij muaji, duke marrë parasysh edhe metodologjinë më rigoroze e cila siguron një proces më të prekshëm dhe më të qëndrueshëm të reformave të nevojshme. Dhe e treta e vërteta po e lexoj këtë për nder të zonjës Bilalit. Mbetem shpresë plot që vendet anëtare do mbështesin rekomandimin tuaj për çeljen e negociatave gjatë këtij muaji, duke marrë parasysh edhe metodologjinë më rigoroze e cila siguron një proces më të prekshëm dhe më të qëndrueshëm të reformave të nevojshme. Mbetem me përshtypjet më të mira nga takimi ynë në Tiranë dhe vërtet mbeta i inkurajuar nga realizmi dhe zelli juaj për të qëndruar dështimet e së shkuarës në oportunitete. Rikthimi i besueshmërisë së procesit të zgjerimit nuk është vetëm një kërkesë e vendeve anëtare, por gjithashtu i domosdoshëm për një progres të vërtet për vendet kandidate, përfshirë edhe Shqipërinë. Në lidhje me këtë, unë nuk mund të fsheh keqardhjen time teksa lexoj fotografinë e fakteve në lidhje me procesin e themelimit të gjykatës kushtetuese, ku ju citoni pra në raport se ka një mosmarrëveshje mbi një prej gjyqtarëve të emëruar së fundmi. Kjo për shkak të një interpretimi të ndryshëm të procedurës së emërimit nga presidenti i Republikës. Në të vërtetë, vazhdoi në letër, ka një mosmarrëveshje në lidhje me procedurën e emërimit të gjyqtarëve kushtetues, por kjo për shkak të një interpretimi të ndryshëm të majorancës socialiste, e cila kërkon të kapi edhe gjykatën kushtetuese të vendit, duke përshkallëzuar më tej krizën sui generis në Shqipëri. Presidenti i Republikës ka respektuar dhe zbatuar plotësisht parashikimet kushtetuese dhe ligjore, të cilat përcaktojnë se neni 179 i kushtetutës, pika 2, antari i parë për të zëvendësuar gjykatën kushtetuese emërohet nga Presidenti i Republikës.
i dyti zgjidhet nga kuvendi dhe i treti emërohet nga gjykata e lartë. Kjo radhë ndiqet për të gjitha emërimet që do të bëhen pas hyrjes në fuqi të këtij ligji. Dhe më pas janë edhe saksimet që vijojnë në zbatim të këtij neni në ligjin që është bërë për gjykatën kushtetuese, ku përsëri te ky ligj pika D përfundon gjyqtarë që të zënësojnë gjyqtarë të cilët mbaron mandati. Emërohen sipas radhës përkatësisht nga Presidenti i Republikës, nga Kuvendi dhe nga Gjykata e Lartë. Kjo është pikërisht ajo, i them komisionerit, që Presidenti ka zbatuar me besnikëri. Kjo është pikërisht ajo që Komisioni i Venecias rekomandoi për reformën kushtetuese ndërsie, e cila u miratua unanimisht nga Kuvendi i Shqipërisë në vitin 2016. Por etja politike e majorancës socialiste kërkon ta thyej këtë balancë në mënyrë që të vendosë kontroll politik mbi këtë gjykatë. Për më tepër, unë kam publikuar të gjitha shkresat zyrtare, të cilat vërtetojnë çdo shkelje kushtetuese dhe ligjore të kryera nga kryetari i Këshillit të Emrinë Drejtësi, ministri i Drejtësisë, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Drejtësisë dhe qendra botime zyrtare, dhe kam depozituar kallëzim penal kundër të gjithë personave të përfshirë në këtë skem në prokurorinë e posaçme, antikorrupsion dhe SPAK. Përgjatë gjithë kësaj kohe, i them komisionerit, unë kam qenë tërësisht transparent dhe kam informuar delegacionin e BE-s dhe të gjitha shtetet antare të BE-s mbi çdo hap të këtij procesi. Kam qenë maksimalisht bashkëpunues me Komisionin e Venecias, i cili është investuar në shqyrtimin e procedurës së emërimeve në tërësi të gjyqtarëve kushtetues dhe jo vetëm mbi një gjyqtar, siç përmendet në raportin tuaj. Janë tre. Për t'i komplikuar gjërat edhe më shumë, ju duhet të dini se kjo majorancë ka miratuar në kuvend një ligj antikushtetues, duke ndryshuar procedurën e kryes betimit të gjykatësve kushtetues tek Presidenti i Republikës, siç përcaktohet në nenin 129 të Kushtetutës. Dua të theksoj se ky ligj u miratua ditën që Komisioni i Venecias arriti në Tiranë, duke mos pritur opinionin e tyre edhe mbi këtë çështje. Unë kam shqyrtuar zyrtarisht edhe këtë rast dhe kam denoncuar publikisht me shkresa zyrtare se si kuvendi mashtron mbi mbështetjen e pretenduar nga ana institucioneve të tjera publike dhe OJF-ve. Këta të fundit jo vetëm e kanë mohuar se janë në mbështetje të këtij ligji, por e kanë kundërshtuar atë publikisht dhe me qartësi. Majoranca ka spekuluar publikisht se ka patur mbështetje plot nga BE për miratimin e disa masave ligjore antikushtetuese, përfshirë edhe këtë ligj. Unë kam kërkuar që ndryshim zyrtar mbi këtë çështje pas heshtjes së vazhdueshme ndaj këtyre pretendimeve. Më lejoni gjithashtu të theksoj se i vetmi aktor që në mënyrë të pashpjegueshme nuk ka kthyer përgjigje ndaj disa kërkesave zyrtare dërguara nga kreu i shtetit shqiptar është zyra Euralus 5, e cila ka për detyrë të ndihmojë të gjitha autoritetet zyrtare në çështjet ligjore të lidhura me reformat e Bashkimit Evropian. I dashur komisioner, teksa Komisioni Evropian do bëj gjithmonë përpjekjet e tij më të mira për të patur i bashkëpunim dhe partneritet të ngushtë me çdo qeveri shqiptare, pra dhe ajo pas zgjedhjeve tashme. Unë besoj se Komisioni Evropian duhet gjithashtu të ketë si qëllim të tij interesat më të mira të popullit shqiptar. Çdo mbështetje për një gryerje të mëtejshme të demokracisë dhe sundimit të ligjit në vendin tim vetëm sa do të përshkallëzonte krizën aktuale dhe do nxiste shpopullimin e vendit. Unë do qëndroj palëkundur në mbrojtje të integritetit të plot, të ripërtëritjes së gjykatës kushtetuese, si shpresa e vetme për llogaridhënien qeverisë dhe për kontrollin dhe balancën e pushteteve, veçanërisht në kushtet aktuale të një situate dramatike politike ku ndodhet Shqipëria. Duke ju shprehur vlerësimet e mia më të larta, presoj me padurim të takohem me ju i nderuar komisioner në kohë më të përshtatshme, siç edhe kemi rënë dakord gjatë takimit tonë në Tiranë. Pra, kjo është e gjithë letra që presidenti i ka dërguar komisionerit për dijeni të tij, jo për ta bërë publike, ju e dini, domethënë që doli nga miku joni përshëm zoti Met Veliu dhe meqense Meti nuk është tu, për hatër ti po e lexoj edhe një herë. E mirëpres për kushtimin dhe përpjekjet tuaja në mbështetje të procesit të integrimit evropian vendit tim, që pret çelën e negociatave. Mbetem shpresë plot që vendet anëtare do e mbështesin rekomandimin tuaj për çelën e negociata gjatë këtij muaji, duke marrë parasysh edhe metodologjinë më rigoroze e cila siguron një proces më të prekshëm dhe më të qëndrueshëm të reformave të nevojshme. Tani është rradha juaj. Zoti President, Klementina Cenkollari nga televizioni aty CNN. A i drueni u faktit se ekspozimi i konfliktit tuaj me majorancën deri në Bruxelles mund të ketë një ndikim në vendimarrjen e Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave dhe shtuar kësaj,
Përpara takimit të tetorit të vitit të kaluar në konferencë me ne, ju dhatë sinjale pothuajse të qarta që nuk do të kishte një vendimarrje pozitive asaj kohe. Po sinjalet e tanishme si janë tek ju, zoti president? Kam dhe një pyetje tjetër. Okay. Shumë faleminderit. Do me thënë, a i druaj mund të vërtetës që kam 3 vjetë që po e them, që a them ju, qytetarve të Republikës Shqipërisë, që a them gjithë përfaqësuesve ndërkombëtarë që vinë këtu, që a kam thënë mazhorancës dhe qeverisë, që a kam thënë opozitës, që kam bërë çdo gjë që Shqipëria një minutë të mos rrinte pa gjykatë kushtetuese, dhe ju dini shumë mirë përpjekjet e mia dhe ku isha kryetar parlamenti, që hodha shorti në mënyrë transparente, dhe dini shumë mirë se kush e minoi, i dini dhe përpjekjet e mia këtu si president i Republikës, dhe të mos ndjej përgjegjësi për këtë situatë ata që kanë shkaktuar. Kush e ka shkaktuar këtë situatë? Këtë situatë e ka shkaktuar vetë mazhoranca. E ka shkaktuar vetë shumica që do të kapi, i ka kapur të gjitha, tani do të kapi edhe gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese është e Shqipërisë, është e gjithë qytetarëve shqiptar, sepse pa gjykatë kushtetuese nuk ka as kushtetut dhe as bashkëtesë demokratike, paqësore në këtë vend bazuar mbi shtetin e së drejtës dhe ndarjen e pushtetit, sepse nuk ka më arbitër as midis palëve në fushën politike, as midis sipërmarrjeve në fushën e ekonomisë së tregut, në asnjë drejtim. Plus që ajo është garante edhe suverenitetit dhe integritetit të vendit. Pse të mos i druhen ata të tjerët nga ana e profesorëve ndërkombëtar që nuk janë përgjigjur shqetësimeve të presidentit, kërkesave të tij zyrtare, paralajmërimeve që ai ka bërë, se duhet zbatohet reforma vetëm sipas kushtetutës, të bërë me konsensus, jo konsensus, me unanimitet, 120 vota me 120 vota, as në ligje thjesht nuk është bërë aq. Si është zbatuar reforma? Me një shumicë ilegjitime të dalë nga zgjedhjet e dosjeve të Dibrës edhe të Shijakut në gjithë Shqipërinë, me ligje antikushtetuese, që kanë rrëzuar kushtetutën e Shqipërisë, që nga zgjedhja me 69 vota e prokurorit përgjithshëm, e deri tek betimi i Lanës. Kush është përgjegjësia e presidentit këtu? A e thirrën vetë Komisioni i Venecias? Që presidenti tha, për çfarë do thras Komisioni i Venecias unë? Këto Venecia i ka shkruar. Këto rekomandime, çka kemi në ligje, kushtetutën, në gjitha, i ka shkruar Venecia, sidomos për gjykatën kushtetuese. Dhe Venecia ka sjell me shkrim, radha duhet jetë përcaktuar, nuk kushtetut. Pse? Se ka të bëjë me balancën. Sepse, thot Venecia, në qofë se presidenti dhe shumica në kuvënd mund t'je në ilin politike, mund t'i marrin me njëherë të gjashtë antarët e tyret, marrin vendime shumë të rëndësishme dhe të mos ketë as mendim oponent, sepse edhe mendim oponent është i përcaktuar në kushtetut që publikohet. Sepse gjitha të çështjet pastaj shkojnë në për gjykatat europiane dhe në gjykatat ndërkombëtare, të cilit do që nuk i pëlqen vendimi gjykatës kushtetuese në Republikën e Shqipërisë. A e thirrën këta Venecia? Pse se pritën këta Venecia? Apo jo, për i tha Venecias, ne falemdejt që erdhe, hajde pimë në një kafe, edhe pimë në një godver, se për atë ligjen që u thirrëm ne, atë e miratu mbrëmë ne. A është kjo përgjeshmëri për dhe vullnet për qelen e negociata? Jo. Ka vetëm një interes, pushtet absolut, për të mbrojtur korrupsionin absolut, por edhe për të minuar interesin publik dhe interesat kombëtare. Vetëm kjo është. Kush na bën moral për këtë çështje integritet europian? Zonja Bilali, pse se mbani mend ju që bllokoi për një kryetar qarku të fierit 3 vjet e ngriu procesin integritet europian. Dhe pastaj në fund fare e detyrova zonja Bilali të thash, hajde këtu do koalicion ti për të ardhmen, do votosh një herë këto ligje para se të mbyllet ky parlament, që të zhbllokohet ky proces, edhe pastaj ky ishte i vetmi kusht për zonjën e Bilalit kur bë koalicioni, sepse kisha frikë se s'do merreshin 84 vota nga mazhoranca hashme, edhe opozita do fillonte edhe ajo do gjente një sebeb tjetër apo jo për tu hakmarr siç ndodh rëndom në politikën tonë për fat keq të papërgjeshme. Kështu që unë ishte detyruar të shkruaj komisionerit për arsye sepse kemi të bëjmë me momentin më të rëndësishëm të gjykatës kushtetuese. Dhe e dyta, mënyra e formulimit lindte për të kuptuar, sikurse ju
e pat. Sikur ky ishte një problem që vinte për shkak të interpretimit që kishte bërë presidenti i Republikës, jo. Kjo vjen vetëm për shkak të interpretimit mafios, ata s'mund ta dhënë raport të gjë, se po përpiqen për të mirën tonë, të mazhorancës që vuri dvoranin mbi kushtetutën, vuri dvoranin mbi ligjin, vuri dvoranin dhe mbi vetë vendimin e KD-s, i cili ishte vendim korrekt, sepse në një ditë respektoi radhën si pas radhës kushtetuse, president, parlament, president, parlament. Dhe si të mos mjaftonin gjitha këto gjëra, pastaj doli edhe çështja tjetër, afera tjetër më e rëndë që ka ndodhur ndonjëherë në shtetin tonë, si shtet ligjor apo i së drejtës, që jemi të paktën me kushtetutë dhe me letra, se si jemi në praktikë, ju e shikoni, ajo që Ministri i Drejtësisë urdhëron të ja rrëmbejmë këtij presidentit këtë, sepse duhet të marrim kontrollin partiak të gjykatës kushtetuese. Se nuk ju mjaftojnë gjithë ato që kanë marrë deri tani. Kemi gjë tjetër? Po. Zoti Meta, mazhoranca e ka bërë të qartë se nuk ka ndërmend të reflektoj mbi dekretin që u firmosët këtu në bulevard se përket procesit të betimit të antarëve të gjykatës kushtetuese. Ju e qëndroni skenarit që paralajmëruat atë ditë që të shkonin në kuvend të shpërndarin parlamentin, apo do të testoni mbështetjen përmes protestave që keni paralajmëruar në gjithë Shqipërinë? Faleminderit. Po dëgjoja pak më parë kryetarin e kuvendit Konferencë Shtypi me kryetarin e parlamentit të Austrisë lidhur me këtë çështje. Edhe kam vetëm një pyetje shumë më miqësore dhe institucionale dhe shoqërore. Përse duhet të krijohet gjithë kjo situatë, kur presidenti kohën e dur i ka kërkuar atij bashkëpunim, i ka kërkuar lojalitet kushtetues, pra të ndihmojmë njëri tjetrin të mos shkelim dhe të mos dëmtojmë kushtetutën, i ka kërkuar të veproj sa më shpejt prantarin e parë në përputhje me përcaktimin e qartë të kushtetutës, që presidenti, po në respekt kushtetutës, të bënte veprimin në tjetër, dhe nuk ka marrë asnjë lloj përgjigje përkundërse, ashtu sikurse edhe deputetëve dhe ati personalisht të në mëngjes 3 orë përpara se të vendosnin për dy vakancat e tyre, përsëri ka bërë një mesazh publik që e ka marrë vesh çdo deputet dhe çdo qytetar i Shqipërisë. Por të paktën unë mendoj që ai në përkrahje ligjor do kërkoj besoj hetime për të çështje në Ministrisë Drejtësisë, sepse e kupton shumë mirë që është një vepër e patolerueshme dhe ndoshta ka patur iden se vendimi ishte publikuar nga ana e KD-s apo qoftë edhe e dvoranit individualisht. Faktet të reja që ndodhen kërkojnë një analizë edhe nga vetë kuvendi i Shqipërisë për të pozicionuar përfundimisht në anën e shtetit së drejtës apo në anën e një grupimi për fatke që mafios që po asgjëson në këtë mënyrë edhe atë pak legitimitet që i ka mbetur kuvendit. Kemi pyetje tjetër. Yoldi Zmitro, Televizioni Klan. Pak minuta më parë në fakt kryeministri Rama ka bërë një status ku thotë se ju po minoni urën mes Europës dhe Shqipërisë. Dhe se jeni kundër Shqipërisë dhe Brukselit. Ka ndonjë gënjeshtër nga këto këtu? Cila është? Më fal, a ka ndonjë gënjeshtër nga këto këtu? Ka ndonjë gënjeshtër? Më thoni që ka një gënjeshtër. Shikojnë letrën e keni të përkthyer në shqip, se ne se kishim as në shqip e bëm direkt në anglisht, se kjo ishte vetëm për qëllim për të informuar komisionerin. Se nuk është përgjegjësia e komisionerit pse ka dalë kjo gjë, se komisioneri ka 6 vende, janë raportet dhe nuk është sa i verifikon ai faktet. Ta shikoj kush e ka vënë dhe si e ka vënë në këtë mënyrë këtë formulim, që vetëm nuk i përgjigjet të vërtetës, por edhe është i padrejtë në raport me institucionin e presidentit, që në fund fare është kryetari i këtij shteti. Dhe tjetra se kishit me rabon e Evropës ju dhe zotërien fjallë, më pjotët pak më parë që ju keni thënë para zjedhe vendore që pas zjedhe gjithë përfshirëse nuk ka qire negociata shabë. E mba një mëndë të. Si kam thënë, do shtojnë kushtet? Në qofë se s'ka zjedhe? Se këta i kanë harru, që kur më bjullë ambasada daneze këtu, kriteret e Kopenhageni, ta i kanë harru si përmën njëri. Po, ata që marrin vendimet e fundit atje, fund fare ato i mbrojnë, se ajo si puna e kushtetutës së çdo vendi, janë dhe kriteret e Kopenhagenit. Kështu që me këto skandale, mbi skandale, rruga vetëm vështirësohet, prandaj
ti thrasin në mendjes edhe të mos përgatitin tani për alibi edhe për të shpikur armiqësi se dëgjova dhe dje që Gjoja ka thënë presidenti këtyre ministrave që kanë ardhur që mos na çelin negociatat. Kjo është marrëzia më e madhe. Presidenti gjithë thotë na çelen nga dje, jo nga sot. Por nëse është një situatë për cilën ata të pyesin, sepse e ka parë gjithë bota, do t'i thuash si është e vërteta dhe përsëri të na fusni brenda sa më shpejt, sepse kjo është në interesin e gjithë popullit shqiptar. Edhe vet ministri jashtë në Polakë kishte bërë qartë që gjithë qytetarët kërkonin dhe ishin për mbështetjen e çeljes së negociatave. Faleminderit shumë. Po, do edhe diskutoj. Në fundit, 15 marsi është një datë e panegocueshme për ju zoti president apo do ju shikojmë me popullin të firmosni dekretin për shpërndarjen e parlamentit? Integriteti i gjykatës kushtetuese është vije kuqe, e kuqe flak, e pat uraganin kuqezi. Faleminderit, miru pafshim.